Një ditë pasi presidenti Joe Biden paralajmëroi se do të hakmerret pas sulmit terrorist të organizuar nga ISIS, Shtetet e Bashkuara sulmuan me dron një prej organizatorëve të Shtetit Islamik në Afganistanin Lindor. Ngjarja vjen sikundër përgjigje pas sulmit terrorist jashtë aeroportit të Kabulit, ku mbetën të vrarë rreth 170 qytetarë, mes të cilëve 13 ushtarë amerikan. Anëtarët e dyshuar i grupit ISIS u shënjestruan në provincën Agahar. Një dron Reaper i lëshuar nga lindja e mesme goditi militantin ndërsa ishte në makinë me një antar tjetër të Shtetit Islamik, duke i vrarë të dy, tha një zyrtar për agjencinë e lajmeve Reuters. Shumica e ekstremistëve të ISIS besohet se fshihen në provincën e lindjes të Kabulit. Presidenti Joe Biden u zotua të premten se Washingtoni do të gjejë personat përgjegjës për sulmin terrorist dhe tha se ka udhëzuar Pentagonin të hartojë plane për të goditur autorët. Ata që kryen këtë sulm, si dhe kushdo që kërkon t'i bëjë keq Amerikës, duhet ta di se ne nuk do të falim. Do t'ju kapim dhe do t'ju bëjmë të paguani, u shprehu i shtëpisë së bardhë. Ndërkohë, agjencia Reuters shkruan se forcat amerikane në Kabul po përgatiten për sulme të tjera nga Shteti Islamik. Në dy javët e fundit, më shumë se 100 mijë shtetas janë evakuuar nga vendi që tashmë drejtohet nga talebanët, ndërsa afati caktuar nga SBA për të tërhequr trupat e saj, përfundon të martën.